Mbi 20 shkolla nënveçare dhe të mesme të Shkodrës kanë marrë pjesë me punimet e tyre në panajirin e ideve që u çelin nga zyra vendore e arsimit Shkodër në palestrën e shkollës Maria Ndihmëtare. Janë organizuar drejt për drejt në këto punime mbi 250 nxënës së bashku me mësuesit e tyre, ku kanë konkretizuar projekte të ndryshme që ata kanë menduar duke nisur nga punimi me kompjuter e deri tek objektet në mjedisin e hapur. Përgjegjësia e zyrës vendore të arsimit Shkodër, Brisela Kadia, i vlerëson prokurajon e treguar me këto projekte, ku disa prej tyre mund të shërbejnë edhe administratave të qytetit, ndërkohë që theksoi se ky angazhim i nxënësve është për t'u admiruar edhe nga më të rriturit. Janë projektet me të cilat shkollat kanë punuar që nga fillimi i vitit edhe deri më sot, në lëndë dhe disiplina të ndryshme, janë të përfshira shkollat nëndjeqare dhe të mesme të Shkodrës, të ZVA-s Shkodër. Sigurisht është një nisë me parë fillestare, do ketë edhe të tjera. Qëllimi kryesor është promovimi dhe ekspozimi asaj se çfarë bëhet në shkollat e qytetit të Shkodrës, duke përfshirë edhe shkollat e njësive administrative, sepse siç e keni pa dhe nga konkurset kanë dalë projekte shumë të mira dhe konkurruese jo vetëm ndërmjet shkollave, po edhe në nivele më të larta. Kjo është vetëm faza e parë, do ketë edhe një fazë tjetër pastaj ekspozimi edhe më të gjerë. Kadia theksoi se organizimi i aktiviteteve të tilla do të vazhdojë rregullisht në shkollat e Shkodrës, pasi nxit gjithnjë ide të reja tek të rinjt dhe ndikon drejt për drejt në mirëedukimin e tyre. Nisma dhe fillesa kryesore ishte pikrisht konkursi Gjuha Jon, tek i cili dolën projekte shumë të mira nga nxënësit edhe nga shkollat pjesëmarrëse dhe ishte shumë e rëndësishme dhe domosdoshme që me vazhdu me promovu me të edhe projektet e tjera që kanë met thjesht brenda godinave të shkollave. Është rëndësishme. Kjo është një fazë e parë, faktikisht, ku këto projekte ekspozohen për shkollat e tjera. Do ketë një fazë tjetër, ku ne synojmë që këto projekte dhe të tjera, që për një arsye ose për një tjetër nuk kanë marrë pjesë sot, të ekspozohen edhe për gjithë qytetin dhe për komunitetin e Shkodrës. Organizatorët e këtij panajiri kanë falendëruar shkollën Maria Ndihmëtare për kushtet e krijuara dhe bashkëpunimin me zyrën vendore të arsimit e shkollat e tjera në veprimtari të tilla masive.